Sigur se shumica që në Shqipëri shkojnë veçanërisht për fundjava të zgjatura, ashtu ikim edhe ne. Drejt e në Shëngjin. Është kjo pjesë e Shqipërisë, bashkia Lezhës, që ofron vërtet shumë. Dhe natyrisht ekipi tonë ju prezantuan shumë perla që mund të viziton, qofshin ato nga çështjet e detit, të plazhit, të malit, edhe natyrisht të ushqimi i mirë e i lirë dhe domosdoshmërisht të trashëgimia pasur kulturore. Neve na pritën edhe zyrtarët e bashkisë së Lezhës, të cilët thanë se i mirëpresin vizitorët e Kosovës dhe po kështu shprehen falënderime që vitin e kaluar e shpëtuam turizmin në Shqipëri në mes të pandemisë. Shqipëria vërtet ka magjepsur pushuesit, duke ju shpalosur mundësitë pafundme të natyrës, detin e malin, por edhe asetet e jashtëzakonshme të kulturës e të trashëgimisë. Lezhë është vendi që po tërhet qytetarët e Kosovës, veçanërisht për vendin e beslidhjes së parë shqiptare që u prit nga heroi kombëtar. Katedralja e Shër Nikollit, ku zë vend varri Kenotafi i Skënderbeut, mbetet epiqendër e turizmit kulturor në regionin e Lezhës. Por, ky rajon i Shqipërisë së Veriut ofron më shumë se mesjet, lashtësia ilire vërehet e preket në kalan e Lezhës. Trashëgimia është një aset i jashtëzakonshëm që mund shfrytëzohet maksimalisht për të tërhequr jo vetëm pushuesin që shqipen e ka gjuhë të veten, por edhe të tjerët që mund ta njohin e ta shquajnë këtë trashëgimi. Si duket, shqiptarët përgjithsisht bëjnë hapa të ngadalë për ta shfrytëzuar këtë mundësi, por Lezhë ka bërë përpjekjet e duhura që ta prezantojë historinë përmes një muzeu të vogël. Drejtori i Muzeut Etnografik të Lezhës dhe të Monumentit të Skënderbeut, Paulin Zefi, thotë se ky muze prezanton gjithçka origjinale, duke mos pasur asnjë artefakt të riprodhuar. Muzeu i Lezhës, që vizitohet nga pushuesit, prezanton gjithçka nga e kaluara, si arkeologji, armë, mjete nga jeta e përditshme dhe kostume të vjetra popullore. Sipas Zefit, artefakti më i vjetër daton nga shekulli 15. Çdo objekt është teksojisht origjinal. Nuk ka asnjë problem. Duke nisur nga gjithë objektet nga flas nga objektet metalike dhe deri tek veshjet, të gjitha janë prodhime origjinale. Në total fondi muzeal ka 800 objekte, 843, 843 objekte. Tu e kemi ekspozuar se rezultati hapësirës relativisht të vogël, kemi ekspozuar me tekstuar objektet më kryesore, nëse 315 objekte. Vazhdimisht e pasurojmë me javë dhe me muaj pasurojmë me objekte të reja, të vjetër, domethënë për tre, ose që i dhurojnë, ose që i blejmë, ose nëpërmjet donatorëve të ndryshëm. Ndonë se kultura e trashëgimia janë alternativa që mund të tërheqin vizitorin, plazhi e deti janë arsyet kryesore. Në këtë aspekt, rajoni i Lezhës ka çfarë të ofrojë. Nuk është vetëm Shëngjini me ofertat e panumërta, por janë dhjetra mundësitë tjera, se cila më tërhecëse se tjetra. Për tashe sa vite, një nga plazhet më tërhecëse mbetet Rana e Hedhun, një monument natyre që me veçantinë e gërshetimit të detit e të malit, me respektin që biznesi hotelier ka treguar për natyren, janë shëndruar në një magnet për vizitorin që do gjithçka nga pak. Drejtori për turizëm në Lezhë, Renaldo Gjanej, holozon historinë e Ranës së Hedhun dhe shpalos mundësitë e zhvillimit të formave të tjera të turizmit posa atij të plazhit. Është një plazh pranë në Bregdetit që mbrohet me kategorinë e tretë monument natyre. Rana Hedhun është një proces natyror që është formuar nga lëviza e erës. Me përpëtaria e erës e ka formuar për arsye se ka shpatin e malit të Rancit, dhe sasia boshme e rënës që e kanë marrë nga era, veprimtaria kryesore ka formu duke e depozituar pranë shpatit të malit Rënës dhe ka formu këtë formë të bukur që është mali Rënësit. Vitet e fundit po bëhet shumë e vizitueshme për arsye sepse bukuria saj është ruajtur. Arsyeja pse është ruajtur është sepse në këtë zonë nuk ka qëndruar më përpara, nuk ka qenë zonë e banueshme, ka qenë zonë ushtarake, e ruajtur nga ushtria e kohës të regjimit monist,
për arsye sepse ishte zonë kufitare, quheshin Klon, edhe urut e moshtar. Vitet e fundit po shikojmë se po merr trend për arsye sepse ka vlerë unikale, e vetëm në Shqipëri është e tillë, ka një gjatësi rreth 20 metër e lartë dhe 200 metër e gjatë. Duke shikuar rëndësinë e kësaj zone, është sepse bregdeti i saj është shumë i pastër, deti është vërtet i pastër i tej dukshme, ku tek dukshmëria shkon deri në 10 metër, që mund përdoret edhe për sportet e gjytjes. Në këtë zonë, në luftën e parë botërore, janë rreth 10 anije të mbytura, ku mund përdoret nesër edhe për gjytje. Është një vend që mund të shikosh edhe një sport tjetër që të ofron përveç turizmit të plazhit. Oferta turistike është më tërheqëse në këtë zonë, për arsye se njerëzit kërkojnë të ikun bregdeteve tyre që besohet se mund të jenë më të ndotura, edhe në Veri është bregdeti më i pastër që ekziston. Për arsye se edhe rana këtu janë vijnë nga inertet e lumit Buna. Lumi Buna është mbledh disa proje dhe liçene që janë inertet më të trasha dhe inertet që kanë formu në Veri është derdhja e lumit Buna dhe ka formu gjithë këtë plazh. Depozitimet e inerteve kanë formu këtë plazh. Inertet janë më trasha. Kur inertet janë më trasha, edhe transporti tyreve nuk krijon turbullësira dhe rrinë në fund edhe janë ujat për herë më të pastra. Për këtë punë, për shembull, vetëm bregdeti i kësaj zone edhe jugu janë për herë me të dukshmëritë më të madhe, edhe jep një pamje shumë maramense për verën. Duke shiku në kohën e tashme, po bëhet trend, për arsye se me zhvillimin e teknologjisë, me zhvillimin e rrjeteve sociale po publikohet për ditë të mbledhen, krijojnë kampingje, krijojnë gjitha gjërat në përputhje me natyren, vinë njerëzit me kriju festa ekosociale, ndër gjithçka ndërthyre me natyren për arsye se zonat ofron më për të ikur urbanizimit në zonat e tjera, këtu vinë e bëjnë një turizëm ndryshëm, një turizëm natyror bregdetar, që vetëm rana Hellon të ofron. Edhe ka pak hotelet që janë pothuajse të gjitha të ndërthura me natyren për arsye pa ja prish këtë uniformalitetin e zonës. Zona është një zonë më rëndësi, vitet e fundit po merr shumë rëndësi për thithjen e vizitoreve, edhe me rrugën e kombit ka marrë një zhvillim përsëri të rëndësishëm, po bëhet pjesë edhe guidave ndërkombëtare. Shumë guida ndërkombëtare e kanë futë që në Veri të jetë lokacioni tyre kryesor Rana Hell, sepse turistët e huaj këtë kërkojnë, të ikun urbanizimit dhe të vinë zonave natyrore. Drejtori Gjanej është i bindur se turistin nuk e mban të lidhur me këtë vend veç dukja e bukur e natyrës apo uji i pastër i detit, as shërbimi i hoteleve apo rrezet e diellit në plazh. Një tjetër faktor i rëndësishëm i lidhjes së vizitorit kosovar me këtë pjesë të Shqipërisë është festivali Unum dhe të tjerë si ai, të cilët janë mundësi të tërheqjes së të rinjve në këtë pjesë të Shëngjinit. Lajmi i mirë është se pas një viti të dështuar, Unum Festival mbahet me fillim nga java e dytë e qershorit 2021. Këtu në zonën e Ranës Hellon, duke shikuar për arsye se është një zonë larg qendrave urbane, është organizuar Unum Festival, një festival më rëndësi ndërkombëtare, duke shikuar atë që ofron natyra e bukur, terreni i pashesuar nga zonat urbane, ka gjetur atë që vendin më përshtatshëm për ta realizuar këtë festival. Edhe këtë vit organizatorët kanë shpallur interesin bashkë me Bashkinë Lezë, kanë gjetur një marrëveshje për ta realizuar. Vjet për arsye pandemie nuk pat mundësi të realizohej, për këtë vit, duke shikuar edhe gjitha kushtet e pandemisë, do realizohet, do marrën gjitha masat, do vazhdohen, janë hapur biletat dhe njoftimet që nga kompania. Në zonën përballë është organizuar ky lloj festivali ku pat një famë shumë të madhe, ku Shëngjini ishte në top listën e kryesore për festivalet ndërkombëtare. Ne na bëhet qefi që ta promovojmë si bashki me gjithë kapacitetet tona
që përveç detit, përveç natyres, çfarë ofron Shëngjini? Ne çfarë ofrojmë për rinin? Kemi natyren, kemi hotelet, por na duhen aktivitetet, na duhen ato aktivitetet që rinia të rrin, rinia të rrin jo vetëm për pushime, por të ketë edhe një aktivitet tepër për jetën sociale të jetës së natës. Drejtori për turizëm i Lezhës njofton edhe për planet për investime, për infrastrukturën që do t'i lehtësojë lëvizjen turistit që nuk rri dot në një vend. Një udhëre që lidh Shëngjinin me Filipojen do ta pasurojë zonën e do të arris numrin e vizitorëve. Rrugën që po bën qeveria, rrugën Shëngjin Filipoj, jep një imazh perfekt, sepse është një rrugë që po krijohet tani piktoreske, që ka një fushpamje në krejtë zonën e Ranës së Hellur, pa dëmtu asnjë lloj të originalitetit të kësaj natyre të bukur, jep impakt në zhvillimin e saj, duke e afru turistin këtu, duke e lënë një mundësi edhe për të ardhur, për ta shikuar, edhe duke dhënë mundësinë që nesër edhe ta vizitojnë më shumë, ta vizitojnë edhe me kohë gjatë. Përveç detit dhe bjeshkës, ato që i rrisin vlerat këtij vendi janë edhe lagunat, të cilat cilësohen edhe si laboratore të gjalla. Nga tri laguna që ka kjo zonë, lagunën e Vajinit e cilësojnë si njëra prej më të bukurave dhe më të rëndësishmeve të kësaj zone. Kështu, nëse vizitoni Shëngjinin për shkak të detit, e Lezhën për shkak të trashëgimisë, ktheheni rrugën për në këtë rezervat natyre ku uji i kripur dhe ai i ëmbël bëhen bashkë për të krijuar një lloj parajse për gjallësat e shumta, por edhe për njeriu. Shqipëria mbetet opsioni kryesor për planifikim pushimesh nga shqiptarët e Ballkanit e të diasporës. Por alternativat e shumta për plazhe akomodim mund të vështirësojnë mundësinë e përzgjedhjes më të mirë. Në epokën digjitale, oferta duhet shpalosur më në atë mënyrë, në internet. Kështu vizitori do të njoftohej e të bindej që Shqipërinë ta përzgjedh. Përpjekja është bërë dhe platforma online Trip to Albania, që me moton më njih më të sto, do të tërheqë vizitorin shqiptar, por edhe ata të huajt që do të shtohen në Shqipëri. Azem Bujupi nga triptoalbania.al thotë se nisin me Shqipërin, por do të kalojnë edhe në Kosovë, Maqedoni e Maltëzi. triptoalbania.al është një platformë e cila ka gjetë një mbështetje të pakontestueshme në nivel nacional në Republikën e Shqipërisë, platformë e cila domethënë do futi në garën e saj edhe ata cilët e bëjnë promovimin e turizmit bregdetar dhe turizmit malor të Republikës së Shqipërisë, por kur flasim për Republikën e Shqipërisë, gjithmonë në mendje kemi edhe pjesën e Kosovës, pjesën e Malit të Zi, pjesën e shqiptarëve në Maqedoni. Domethënë është një platformë gjithë përfshise sa i përket promovimit të turizmit. Ne në kuadrë të kësaj platforme, si që thamë, do me thënë, ka të bëj edhe me aplikacionin që kryesisht ju dedikohet turistave të huaj që vinë në Republikën e Shqipërisë, që njëherë e përgjithmonë ne mediat në Republikën e Kosovës, në Republikën e Shqipërisë, Maqedoni dhe Maltëzi të arrim të promovojmë vlerat tona se kush jemi ne dhe mos ju lejmë shumë hapësirë të tjerëve të na prezantoj neve. Grupi i gazetarëve nga Kosova, që Lezhën e Shëngjinin e vizituan për të nxitur mëtej turizmi në këtë zonë, u pritën nga kryetari i bashkisë së Lezhës, Pierin Ndreu. Ai shprehu mirënjohjen e thellë për pushuesit nga Kosova, që siç tha, me turizmin patriotik e shpëtuan sezonin e pushimeve të vitit 2020. Duke pas parasysh dhe pandeminë, cila vitin që kaloi pati efektet e veta, megjithëse turizmi ishte turizëm patriotik, ku gjithë shqiptarët morën pjesë dhe me një mënyrë apo një tjetër ndalun atë si më thon dështimin e sezonit turistik vitin e kaluar. Kryetari i Lezhës thotë se pushuesi mund të zgjedh vetë se çfarë dëshiron, pushime të shtrenjta apo të lira.
Ai është i bindur se në Lezhë ofertat më të mira kanë kosto të ulët. Në qovë se ti do me bo turizm familjar, ke mundësira shumë më tjera. Dhe ju thash, nëse do të vish në Lezhë dhe do të marsh gjithë familjen bashkë me shëqnin e të shkosh për i drejt të mrizi, jo vetëm që ke ushqimin më standard në Shqipëri dhe nuk e konkuron kërkush një afare, për ke më lirë në Shqipëri. Pasaj ti qa zgjedhë, në qo se do më shku, se dhe ne këtu, mos këto se jemi këshu, edhe ne këtu, nëse du më shku të i restorant që do në cilësi peshku të niveleve standardeve të tjera, normalisht të dorsë më shtajnë. Pra ke kategori lokalesh ku ti mund të zgjedhësh në Lezhë dhe kategori akomodimi shumë të mira që mund zgjedhësh me ofertë shumë të ulët. Kryetari Ndreu prek thellë kur u pyet për pagesën në rrugën e kombit. Na tha që të mos ankohemi. A duhet analizoni situatën, jo të më kapeni mas 5 hershit dhe të bëni si alibi se në vuni një taks 5 hersh. Së të rria, se shkojmë gjithë botën e paguim, jo 5, po paguim nga 50 euro. Dakord? Dhe ajo është, ajo euro ka shku aty. Të eliminimi i rrezikit të vdekjeve dhe të merrit që ke përjetuar për të ardhur nga Morini deri në Kukës. Lezhë, ku bën bashkëdeti e mali, nuk ofron vetëm diellin e plazhin, por edhe hijen e drunjve të lartë në rezorte fshati me menu të pasur e ushqim të shijshëm, çfarë çdo herë më shumë tërheq vizitor vendor e të huaj.